Rama ik! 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 Vlezër dhe motra, dua dua t'ju përshëndes dhe njëherë për forcën tuaj, për rezistencën tuaj, t'ju përshëndes edhe në emër të kryetarit të Partisë Demokratike, Zotit Lulzim Basha. Sot, protestën tonë e drejtuan një kohë studentët. Ata ishin ballë, ata ishin zemra e protestës. Sepse Shqipëria që ne duam, jo Shqipëria që doje Edi Rama, po Shqipëria që ne duam, është Shqipëria e studentëve në radhë parë. Është Shqipëria që ne duam ndërtojmë për fëmijët tanë, këtu ku jetojmë. Pak ditë më parë, Departamenti Amerikan i Shtetit e cilësoi Shqipërinë e Edin Ramës si qendrën e krimit të organizuar në Europë. Qendrën e pastrimit parave të pista, qendrën e drogës, të kanabisit dhe drogave forta, qendrën ku krimi organizuar mblidhet për të shpërndarë më pas, jo vetëm në Europë, po si sot e raporti deri në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Është një raport që dikur ja kam bërë vetëm në Rijekës. Sigurisht, ne që jetojmë këtu e dim shumë mirë se cili është Edi Rama. E dim cila është qeveria e ti. Prandaj jemi në shesh, prandaj jemi në protest, dhe i sa i të shporet, e kemi të pindur. Kemi të pindur që dita, që a i kryeministër, që nuk përfaqëson as i presidentarëve të ndershëm, do të tërgohet të është afër. Shumë shpet, do të shojmë atë trimin, sindikun, që mbledh administratën si cirk shëtitës nga Librazhdi në Vlorë, dhe dhejnë aty për të bërë kalat me hadhët e shqiptarve, dhejnë aty për të talur me hadhët e shqiptarve. Shumë shpejt do të shqiti se si do të marim fratin dhe nuk do të diku të ndalet nga urrejtje e shqiptarve. Ka dalë e numëron sa ishin demokratët sot, sa kishtë mbledhur opozita sot, sa do mbledhin nesër, pa i nuk kupton një gjë, ose e kupton po nuk i përqen. Ne do t'jemi në shesh, basë e një ditë më pak se një ditë tjetër, një ditë tjetër shumë më tepër, pa i duhet kupton një gjë, që urrejtja e grumbulluar sot në shpirtin e shqiptarëve, është gjithë kohën aty dhe një ditë do të mbys. Mund të vazhdoj të ndel surrogato në parlament, mund t'ju vede emrin deputet, mund të vede palacolishe me ta, bëj show në atë që vazhdoj të quaj parlament, pa e është vetëm skena, skena e qfaqës fundit të bashkëpunimit krimit me oligark, me ajtut dhe me bashkë i bëzuk që i qenë aty si deputet të opozitës. Ne kemi dalë për të dhëmë fund, jo vetëm ati parlamenti, për një sistemi të tërë
të korruptuar, që nga bërt mundur të mbajnë pushtet Edi Ramën, oligarkët e tij dhe krimin organizuar. Ne, demokrat, në vizje socialiste për integrim, republikan, gjithë partitë e opozitës, do të jemi bashkë dhe e ditën që kjo qeveri do të shponet, që kjo majorancë do të marrë atë që meriton. Vendi atyre nuk është parlament, vendi atyre është burg, dhe aty do të përfundojmë. Rama ik, Rama shporu!